Viola Spiro merë vendimin e papritur në lidhje me fotot me bikini. Moderatorja sportive Viola Spiro ka befasuar me vendimin që tregoi se ka marrë për të mos postuar më asnjë foto të sajën me bikini. Ajo që tregon si një vajzë seksi pasi nuk i pëlqen të dëgjoj më këto epitete. E ftuar në një emision televiziv, Spiro ka treguar se ka vendosur të shfaqet me një tjetër imazh për para publikut. Ajo sqaroi se nuk i pëlqen kur shikon fotot e saj me bikini. Madje do të preferonte fotot me golf deri tek hunda. Këto janë fotot të para dy vitesh dhe nuk ka shans të postoj më foto me bikini, ka thënë ajo. Asnjëherë nuk mund të më shohësh totalisht në bikini. Mendoj se jam rritur, nuk e shoh dot më veten time ashtu. Nuk do të më pëlqente të shfaqesha gjatë gjithkohës ashtu. Dua të largohem nga epitetet vajza seksi dhe gjëra të tilla. Kur kam qenë vogël, nuk i mendonim gjërat, postimet. Nuk më komplekson thjesht, mendoj se është më mirë për figurën time të jem serioze, ka thënë moderatorja shqiptare. Ishte një moment që po shikoja veten time në ver dhe thash, do të ishte më mirë ta shikoja veten me golf deri tek hunda, ka shtuar Spiro.